rad më bit. Në me të bësh pi narku narku tik tak tak da të ti. Ka që qenë mi janë strejt më të mbite. Gëtë zrubi, sak sak janë zrubi. Më gërë da bëllim, da da bëllim. Qep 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 të bëllim, qep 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 të bëllim. Shep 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 të bëllim, shep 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 të bëllim. Da da vitë së vitë, da da itë së vitë. Ma da itë së vitë, ma da si të vitë, si të vitë. Mr. Bombastic, bomba fantasta. Në pas kisë nisi zome pësrom gatsta. Rihot ma mo klaro gor qoko zraxta. Mops minda nasua, arku inda aksna. Minda, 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 këtë dë mekina. Sa të mekina, ne të